Trupi gjukues bazuar në nënin 66. Pika 1, shkronja B, të ligjit nr. 84/2016 për rivlerësimin kalimtar të gjyqtarëve dhe prokurorëve në Republikën e Shqipërisë. Vendosi ndryshimin e vendimit nr. 200/16/2019 të Komisionit Pavarë të Kualifikimit dhe shkarkimin nga detyrat të subjektit të rivlerësimit Besim Hajdarmataj. Pas shumë muajsh hetimesh, Kolegji i Apelimit të Vettingut shkarkoi nga detyra prokurorin e Tiranës Besim Hajdarmataj, i cili më herët ka drejtuar prokurorinë e krimeve të rënda. Në vendimin e dhënë, Kolegji i Posaçëm i Apelimit deklaroi se Hajdarmataj nuk justifikon pasurinë kesh, çka do të thotë se cënohet një nga tre kriteret themelore të ligjit të vettingut. Rrethanat faktike të pretenduara nga subjekti i rivlerësimit lidhur me kontributin financiar të vllajt të tij Astrit Hajdarmataj në drejtim të financimit të blerjes së pasurisë që shërben si banese subjektit të rivlerësimit dhe pasurisë likuiditet në monedhë të huaj të deklaruar prej tij në deklaratën e pasurisë vettik, mbeten jo bindëse se ka ndodhur pas një analize logjike dhe të arsyeshme të dedikuar në rastin konkret dhe u konsideruan me këtë status prej kolegjit në vlerësimin e përgjithshëm të çështjes. Dhënia e vendimit për prokurorin që kërkoi arrestimin e Sajmir Tahirit 4 vjet më parë ishte parashikuar më 29 korrik, por disa fakte të reja që dolën gjatë hetimit e detyruan kolegjin të kërkonte informacione shtesë nga një prej kompanive celulare të vendit rreth komunikimeve telefonike të ish prokurorit me persona të tjerë. Kolegji konstatoi se në procedimin penal numër 129/2010 të prokurorisë pranë gjykatës së rrethit gjyqësor Kurbin, subjekti i vlerësimit në cilësinë e prokurorit të çështjes, por edhe të drejtuesit të zyrës, ka demonstruar minimalisht mangësi të theksuara të njohurive të ligjit për shkak të rolit të tij pasiv në drejtimin e veprimtarisë hetimore në funksion të zbardhjes së ngjarjes dhe vënies përpara përgjegjësisë ligjore të autorëve përkatës. Besim Hajdarmataj u konfirmua në detyrë në tetor të vitit 2019 nga Komisioni i Pavarur i Kualifikimit. Pas zbardhjes së vendimit që e konfirmoi në detyrë, prokurorët ndërkombëtar i kërkuan komisionerit publik dhe i rekomanduan të ankimonte këtë vendim, çka e solli gjithë historinë ditën e sotme me shkarkimin e prokurorit Hajdarmataj.